Gjatë ditës së mërkurë në Shkodër është hapur një klinik falas për shërbime të ndryshme mjekësore dhe dentare. I kthyer nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Mario Ademaj është një shqiptar i cili prej 18 vitesh jeton përtej Oqeanit Atlantik. Ai ka përfunduar studimet për mjekësi dhe rikthehet në Shqipëri për të dhënë një kontribut për vendin e tij të lindjes. Prej pak kohësh zhvillon vizitat mjekësore falas në 4 klinika, prej tyre edhe në Shkodër. Kjo e fundit është hapur sot për të gjithë qytetarët shkodranë me të ardhurat të pakta. Ardhëm këtu në Shkodër sepse Shkodra është një vend i mrekullueshëm avancuar si qytet, por edhe një qetësi Shkodra ka mungesa gigante në aspektin e shëndetit popullsisë. Pra të aspekt janë njerëzit edhe nga brenda qyteti, po edhe njerëzit që vinë nga fshate me kemp që janë tashi për jashtë në rresht, ka shumë mungesa, janë njerëz që nuk kanë patur mundësi për të kontrolluar me doktorin, e di kanë 5 vjet, 10 vjet, edhe sot kemi sjell një grup internacional me mjekë, infermierë, farmaciste, voluntar, student, për të bërë diçka për këta popullsi të nevojshëm, sidomos ata që se përballojnë dot në aspektin e financave. Qëllimi tonë është që të kemi diçka për fare, edhe gjatë vitit për këta njerëz, sepse të vish për një ditë të bësh diçka, do bësh ca ndim, por nuk është tamam ajo që neve duam të kryejmë për popullsi. Neve duam të kujdesemi për juve edhe për familjet e komshit e shokët tonë këtu brenda gjatë vitit, jo vetëm për një ditë, dhe ajo është qëllimi tonë në të ardhmen. Klinika do të qëndrojë hapur derisa të përfundojnë të gjitha medikamentet, të cilat janë po ashtu falas. Të gjithë të interesuarit mund ta gjeni lagjen Paruc. Të pranishëm në hapin e saj ishin edhe fëmijët e fondacionit Ana Zëri Shpresës, të cilët u bën pjesë e shërbimeve të kësaj klinike humanitare.